sajse për herë drita natyrale i ka penguar nxënësit e shkollës në infrashëri. Kjo për arsye të mungesës së roletave adekuate. Pas shumë kërkesave, fal iniciativës së prindërve, të nxënësve në bashkëpunim me ndërmarrjen prodhuese Euroroleta, ky problem u evitua. Ajvase Hiraqa, përfaqësues i Euroroleta, tregon iniciativën për të furnizuar shkollën në infrashëri me roleta. Po sot e kemi qenë aty, kemi vizitu shkollën e infrashë, kemi po se kanë nevoj për një loj perderole, për një klasë aty, dhe kemi iniciativë që ato perde të vendosim ka ona jonë njërë humanitare, që shtë e një përmendih muë, sa do pak. Që të mjë kryu kushte më të mira për mësim. Kështu kjo klasë ka marrë një pamje krejtësisht tjetër. Unë ditët e nxehta të stinës së pranverës fal vendosjes së roletave nga ndërmarrja prodhuese Euroroleta, temperaturat do të jenë edhe më të freskëta dhe ndriçimi do të jetë në nivelin e duhur. Sekiraqa tregon më shumë detaje se çka ofron ndërmarrja prodhuese Euroroleta. Kompania Euroroleta ofron roleta të ndryshme, të brendshme dhe jashtme për shtëpia dhe ambientet ndryshme, shtëpiake, të gjitha llojeve ku nëvojiten perde ose roleta për ambientin ndrysh. Materialet kryesisht janë nga alumini, nga plastika, nga tekstili dhe druri. Shtojnë ato kryesore që përmbojnë llojet dhe modelet e ndryshme të roletave, që ne i vendosëm varësisht për kërkesave. Euroroleta është në treg tash e më shumë se 2 dekada, e cila ofron perde dhe roleta të cilësisë së lartë për të gjithë klientët. Salloni Euroroleta ose ndërmarrja roleta është treg për vitit 2000. Në shtator vitit 2000 themeluar edhe funksionon deri më tash si biznes për prodhimin e perdeve dhe roletave. Kem filluar, fillimisht ka qenë është themeluar në Portugal, atje si një menje hapësirë të vogël, me pak punëtor, edhe të gradualisht të ishtë produkte ndryshme të rritë kapacitetet, të rritë numër e punëtorëve dhe sot jemi këtu ku jemi tash. Sekiraqa tregon edhe për procesin e porosive për të gjithë të interesuarit. Kryesisht porosia bëhet përmes lokaleve, bëhet edhe përmes faqeve online, mirë po vinë edhe këtu në... Kemi edhe bashkëpunëtorë në teren, kështu që i furnizojmë me të gatshme, do të thotë ne i përgatisim këto, i prodhojmë si produkti të gatshëm del edhe shkon te konsumatori. Euroleta i ka dy pika në qytet, e ka në Dardaninjo te Beltin te unit përballë dhe në fushë Kosovës në rrugën kryesore që qënë të rrethi i fushkosohës në dhe të rrugën kryesore. Aty më vinë klientat, bëjmë porosin kryesisht njerë bot, vetëm kërkesa për matje, tani fillon procedura tjetër. Bot matja, prodhimi në fabrik, dhe shkon vendoset në destinacion ku në varsisht për kërkesa. Po edhe për mes rrjetet sociali, kryesisht në Facebook, Instagram, pashtë edhe në TikTok, që jenë përshime të vësit gjithashtu tashtu që jenë aktuale, kërësishtu jenë në masën të aktuale që morën përësi. Për të gjithë të interesuarit, Euroroleta mund të gjeni me pikën kryesore në Çaglavicë.